Erion Dashi. Po shiten 100 euro testet që kushtojnë 6 euro. Në një bashkëbisedim me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Pasha, mjekët e familjes thanë se marrja e tamponit për COVID-19 vonon deri në 10 ditë nga fillimi I simptomave. Për mjekun shqiptar në Gjermani Erion Dashi, kjo është një paturpësi. Sipas tij, testet që kanë koston 6 euro shiten në vendin tonë për 100 euro. Më çudit paturpësi e personave se si përgjigje në Shqipëri. Të fillosh të mendosh se në media dhe rjetet sociale ka persona që ankohen për vonesën e tamponit. Dhe të thuash këtyre personave nga ekrani se testohet në rregull. Është një paturpësi. Personave u vjen testi për një javë, ndërsa në Maqedoni vjen përgjigja për 30 minuta. Kjo tregon se jemi në një situatë absurde. Apo të detyroj dikë që të bëjë një test 100 euro antigeni, që ka koston 6 euro, është një krim dhe mbështetje e spekulantëve në Shqipëri. Tha Dasho.